Unë thashë edhe në një deklarim timin para prak, që janë disa çështje të rëndësishme për shtetin, por varësisht nga perspektiva politike, pozicionimi në skenën politike, prioritetet ndryshojnë. Nëse për qeverin janë të rëndësishme ndryshimet kushtetuese, para zgjedhjeve, sigurisht që opozita kërkon zgjedhje dhe që pastaj të marë përgjegjësi për të zgjidhur edhe këto probleme. Pra janë çështje të dinamikës them politike dhe prandaj propozimi im ishtë që nëse duam që këto çështje ti diskutojmë, pra janë çështje cilat duhet të diskutohen në takim të liderëve të partive politike, ku çdo parti politike pjesëmarrje se në takim, sigurisht parti parlamentare, do të ketë mundësi të diskutoj për prioritetet e saj dhe më në fund të dalim me një dakordsi të përbashkët, ku sigurisht pra do të duhet të bëhet kompromis dhe të arrihet shumica edhe për të arritur ndryshimet kushtetuese, por edhe për të shkuar në zgjedhjet e parakoshme. Nuk kemi si parti politike ndonjë qëndrim konkret për datë të caktuar, jemi që të shkohet sa më shpejt në zgjedhje, por nëse do të kish një dakordsim për një datë caktuar, sigurisht që do të ta diskutojnë në parti dhe do të binim një vendim. Skovski po ashtu të duhet? Fillimisht nuk kemi ndonjë bisedë konkrete për një tentativë të dytë. Sa i përket prioriteteve, për ne prioritet është që të avancohet çështja e shqiptarëve në Maqedoninë të Veriut dhe këtu konkretisht ne kemi kërkesë pra që përfundimisht të largohet definicioni nënshmues për shqiptarët si 20%. E dim që vetëm në luftën e dytë botërore me numra janë etiketuar dhe identifikuar populli ebrej dhe nuk do të këshim dashur të jemi në një gjendje të tillë as ne dhe as pushtetit të jetë në pozitën e pushtetit nazist. Pra ne duam që përfundimisht në Maqedoninë të Veriut shqiptarët të definohen ashtu si ata duan, si shqiptarë dhe gjua shqipe të definohet si gjua shqipe. Sigurisht që për ne prioritet është edhe integrimi i vendit në Bashkimin Evropian dhe në asnjë moment nuk kemi pasur dilema dhe dyshime sa i përket kësaj dhe çdo çështje që ka të bëjë me integrimin në Bashkimin Evropian, si në të kaluarën edhe në të ardhmen do ta përkrahim. Ndryshimet kushtetuese mund të bëhen edhe mbas zgjedhjeve, sepse është më e drejtë qarshi qytetarëve që çdo parti politike të dalë me ofertë konkrete se si e mendon zgjidhjen e problemit kontestit me Bullgarinë dhe si si e mendon vazhdimin dhe përshpejtimin e procesit eurointegrues, por sigurisht pra nëse kërkohet që kjo të ndodhë para zgjedhjeve, ne jemi të gatshëm të ulemi të bisedës. Unë mendoj se asnjë parti politike në skenën Maqedoninë e Veriut nuk ka alternativë dhe nuk ka deklaruar publikisht ndonjë alternativë për vazhdimin dhe integrimin Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Dhe në këtë drejtim besoj që çdo parti politike është e obliguar që ti zgjidh problemet të cilat janë në rrugtimin ton drejt Bashkimit Evropian dhe në këtë drejtim unë besoj që çdo parti politike duhet të ketë mundësinë që qëndrimin e saj për vazhdimin e rrugtimit të drejt Bashkimit Evropian ta prezantoj para qytetarëve dhe me një mandat të tillë të marr para qytetarëve të dalë edhe të në zgjedhje edhe sigurisht edhe të zgjidhë edhe problemet.